Edi Rama i ka vendosur Lulzim Bashës jo pa qëllim ditën e sotme, si afat final për të negociuar pjesëmarrjen e PD-s në zgjedhje. Teksa doli në konferencë shtypi të premten dhe tërhoqi kandidatët nga zgjedhjet e Kavajës, Rama tha se e priste Bashën deri në datën 7 maj, ndërsa në datën 8 nuk ishte më kohë për të. Në të vërtetë data 7 nuk ishte një kufi i limitit të durimit të kryeministrit, por një datë që lidhej me aspektet teknike të përgatitjes së zgjedhjeve të 18 qershorit. Dita e sotme është afati i fundit kur Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, në respektim të afateve ligjore, duhet të nisë shtypjen e fletëve të votimit. Ky institucion ka një kontratë me kompaninë slovene e Çetis për shtypjen e fletëve të votimit dhe në bazë të kontratës, kompanisi duhet t'i dorëzojnë fletët e votimit deri në datën 7 maj, në mënyrë që ajo të ketë mundësinë t'i përgatisë ato për zgjedhjet e 18 qershorit. Duke qenë se data 7 i bie e diel, atëherë nesër, pra me datë 8 maj, KQZ duhet të nisë prodhimin e fletëve të votimit. Në këto kushte, orët e ditës së sotme janë finalet e Partisë Demokratike për të marrë vendimin e pjesëmarrjes apo jo në zgjedhjet e 18 qershorit. Nëse do të ketë negociata intensive dhe do të gjendet një formulë konsensusi për përfshirjen e saj në zgjedhje, atëherë KQZ duhet të rimodelojë fletën e votimit duke përfshirë edhe partitë opozitare. Kjo gjë duhet të bëhet brenda ditës së sotme. Në rast se kjo gjë nuk do të ndodhë, atëherë PD nuk do të jetë pjesë e zgjedhjeve të 18 qershorit. Kjo logjik qëndron gjithnjë, nëse data e zgjedhjeve ngelet po ajo që tashmë është dekretuar nga Presidenti i Republikës. Nëse palët do të dakordsohen pas ditës së sotme për përfshirë PD-n, do të jetë gati e pamundur që kompania Çetis po ta marrë më vonë fletën e votimit të arritë ta printojë atë në kohë. Ekspertët thonë se nëse KQZ i lëviz kësaj date të printimit të fletëve, automatikisht do të lëvizë edhe data e votimit. Për këtë arsye, Rama ka paralajmëruar se nuk do të jetë i gatshëm për asnjë negociat për tej datës 7 maj. I përsëris Lulzim Bashës, Lore Tani Kavajën hiqe nga mendja se mund ta shtysh më me provokime, jo datën, por asafatin e fundit të mundësisë për të hyrë në zgjedhje që është 8 maj dhe fokusohu te zgjidhja që të është ofruar deri më 7 maj.